Krishti un gjallë, vërtet un gjallë, me këtë përshëndetje besimtarët ortodoks uroj njëri tjetrin gjatë periudhës së Pashkës. Kjo përshëndetje shpall thelbin e besimit të krishterë ortodoks, gjalljen e Zotit, Perëndisë dhe Shpëtimtarit Jezu Krisht. Kjo përshëndetje jep shpresë kurajo për të gjithë, duke u kujtuar besimtarve se pas kryqit vjen gjallja dhe pas vështirësive vjen gëzimi. Të dielën e parë pas Pashkës kujtohet apostol Thoma, që ishte një nga 12 dishepujt e Krishtit. Kur Krishti u ngjall dhe u shfaqe apostojve, Thomaju nuk ishte me ta dhe dyshoi që ia kishin dhënë lajmin apostujt e tjerë. Pas 8 ditësh, Zoti Jezu Krisht ia shfaq përsëri apostujt së bashku me Thomaun, i cili ishte prezent dhe pasi konstatoi plagët e goshve në trupin e Krishtit, pohoi besimin e tij duke thënë: Zoti im dhe Perëndia ime. Ky pohim ndodh midis shikimit e besimit, midis dyshimit e sigurisë, midis të vërtetës njerëzore e asaj hyjnore. Ky pohim tregon se besimi është përjetim, bëhet i plot ku njeriu gjen dhe përjeton sigurinë që ofron Perëndia. Pikërisht këtu gjen kuptim shpreha e Krishtit të ngjallur, sepse më pe, më besove, lum ata që nuk më kanë parë dhe besuan. Besimi bazohet mbi fakte, shembuj, garanci dhe shfaqje të Perëndisë, të cilat kanë shoqëruar dhe shoqërojnë historinë e botës. Historia njerëzore është mbushur me dëshmitë e ekzistencës së Perëndisë. Mrekullitë të panumërta janë pjesë e kësaj dëshmie, që tregojnë se ligjet e natyrës janë të rëndësishme për funksionimin e botës, për ata që tekalohen nga Perëndia. Krishti u ngjall, vërtet u ngjall.